Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Gjendemi në shtëpinë e Zotit në Qabe, ku një namaz është shumë i vlerëshëm. Dashëm të flasim sa është vlera një namazi. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin të cilin e transmeton Ebu Hurera nga Imam Buharia, se namazin e xhamisë time, që do të thotë në xhaminë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është 1000, ndërsa namazin e Qabën e bekuar është 100000. Andaj, një namaz këtu konsiderohet sa 100000 namaze në vende tjera, lutë Allahun e madhërisëm, që Allahut në mundësoj gjithë neve të vizitëm këtë vend dhe të bajmë ka një namaz në këtë vend të shenjtë. Wassalamu alaikum.